Shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin folklorik Rapsodet e Trojës Shqiptare, që jemi duke i shfletuar njën nga ne biografit sa do pak të rapsodve të Trojës Shqiptare dhe instrumentistëve që janë duke e kultivuar folklorin anëm kënd botës. Kësaj radhe kemi shfletuar një biografi të shkurtër për instrumentistën në Çifteli dhe këngëtarën shqiptare e cila është shqiptarja që promovoi Çiftelin në botë. E kjo është Hova Bekteshi nga fshati Korit, komuna e Gostivarit. Hova Bekteshi është e lindur në fshatin Korit, komuna e Gostivarit. Jeton në Hamburg, Gjermani. Është vajza që në ka lënë gjurmë në jetën kulturore në Gjermani, duke promovuar në mos të madhe vlerat e kulturës shqiptare. Hava në Gjermani një si vajza e parë shqiptare e cila të regoj dhe vërtetoj se Çiftelia nuk është vetëm për burrat, por është instrument me të cilën shqiptarët për mes telave të saj kanë kënduar kohën e okupimeve shekullore. Rapsodja shqiptare Hava Bekteshi e kultivon këngën folklorike në Gjermani që nga viti 1993. Në vitin 2008, Hava arriti të diplomoj Fakultetin Ekonomis me pas punësohet në firmen elektronike Sales Controlling dhe ndërko i ndeshë dhe 2 vite studime Master of Education Haves i hapet edhe një drejtare tjetër ku jepet mundësia të jetë mësim dhënëse në shkollët e nivellit gjimnazi ekonomik dhe shkollave tjera profesionale në Gjermani. Muziken dhe Çiftelin e ka pasur për her pasion. Në Maqedoni, Hava si nxënëse mërti pjesë në për manifestime shkollore, por edhe në përdarsma shqiptare. Në vitet e 80-ta, edhe pse shumë këngë patriotike ishin të ndaluara nga pushteti i atëhershëm komunist, të këndoheshin, Hava si e re i këndonte me gjithë shpirt, si për shembull këngën Bin Tupanat. Ishte viti 1990, atëherë kur anë kënd Trojëve shqiptare bëheshin pajtimet e gjaqeve. Në Çegran u mbajt një tubim madhështor me rast, Hava Bekteshi këndoi këngën Toka Dridhet, nën përqiellje të grupit të Çiftelive e cila u duart rëket dhe u mirëpret nga të gjithë të pranishmit. Këngëtarën nga Korita e Gostivarit, Hava Bekteshi, shprehet. Këtu në Hamburg, në Gjermani, me kujtohet një koncert madhështor në vitin 2003, i cilë është mbajtur në fakultetin e Hamburgut me rastin e 28 nëntorit, ku të ftuar ishin Kastrio Tusha dhe Manjolla Nalbani, ndërsa une me motrën dhe me grupin morën pjesë me një këngë patriotike kombëtare. Ndërsa nga viti 2007 bashkëpunoj me organizator gjerman. Kjo organizat merë kryesisht me festivale interkulturore dhe unë zakonisht prezentohen me këngët Shqipe dhe me Çifteli, thëtë Hava Bekteshi. Dërisa, këte vit 2014, kom organizuar një koncert pashtu madhështor në muajnë qëshor në kuadër të projekti 48 Stunden vi Helmsumburg. Ky ku dy ditë plota prezentohen kultura, kënga dhe valet të ndryshme nga çdo nocion që janë në bashkëpunim me këtë organizat.
Jeni duke ndëgjuar? Ava Bekteshi me qifteli duke kënduar në një festival në Gjermani i cili mbahet për të gjitha kombet dhe kombësit e botës. Tjetër paraqitje do të jetë po ashtu në një vend pak larg Hamburgut, quhet Kieler Voshe. Është këtu edhe një javë, ka shumë turist nga shumë vendet e botës vinë për të shikuar sepse është shumë eminent kulturor interesant. Dita shqiptare që jetojnë në Hamburg themelon një grup kulturor artistik të cilën e mërtuan Sheka Jusuf Garvalla. Me këtë shoqëri kemi pasur zakonisht organizime të bashkëdhëtarëve dhe për festat tona shqiptare, si 28 nëndori, dita e pavarësisë të Kosovës, 17 shkurti e tjera. Ava Bekteshi me të shprehë se është një traditë familjare dhe interesimi im i madh që më inspironte për herë të mësoj qiftelinë. Si në do shtepi të shqiptare që gjendej nga një qifteli, edhe të ne kishim një të tillë, pra ky ishte inspirimi i im. Tash shumë me pyesin se si e zotroj qiftelin, dërsa unë i përgjigjem, këte me se mire tër publiku, do është për shumistin ke nga popullore në folklorike Shqipe, nuk e ka atë popularitet sa e kanë ato apo. Pop, soul, rock e të tjera, por unë me qiftelin time dhe këngët dua të tregoj të rinjve e sidomos shqiptarve që jetojnë jashtë atëveun që të mos humbet dhe mos të alem të navdes tradita e muzikës folklorike, tradita e jonë kombëtare. Nëse flasin për traditën dhe folklorin, thjesht ndjeki në tradita e kulturës kombëtare, është dhunti se para se i pari e Zotit, pastaj merit e prindve të saj të cilën çdoherë e kanë frymzuar në këtë klim folklorike. Si thot Hova, ne shqiptarët kemi shumë tradita, vlera dhe kulturë që kishte qenë shumë për të ardhur keq, nëse dikush qiruan këto vlera të kombit tonë shqiptarë. Atëre, shikues të nderuar, kjo sa do pak ishte një biografi e shkurtër për instrumentistën në qifteli dhe këngën e saj e cila jeton, punon, vepron, kultivon folklorin në Gjermani ku të gjithë bashkëdhëtarët tanë të cilët janë gjithë të interesuar për folklorin, për këngën e mërfin Shqipe, Hava Bekteshi gjendet aty. Por Hava Bekteshi nuk është vetëm me këte, por merë pjesë në shumë programe artistike botërore me qiftelin e saj. Kështu që ne e falenderojmë Hava Bekteshin e cila është duke punuar, duke kultivuar gjithë një folklorin ton mbar, kombëtar dhe që e paraqet identitetin e tonë kombëtar dhe folklorin tonë shqiptar. Pra, shikues të nderuar, ju faleminderit që na ndoqët në këtë emision në kushtuar rapsodëve të trojës shqiptare. Ju faleminderit.